A pëshkan? A pëshkan? A pëshkan? Nuk pëshkaj, jas pëshkaj, besfar për mjëtëm. Mirë mbrëma. Që? Të më thonë, njëri matë pa kulturuar dhe matë pa edukuar. Nuk ti the, a pëshkan, a pëshkan. Se me duku... Pa e fillu emisionin, a pëshkan, dhe më thonë. Besfar, nuk se etike mbre. Unë e thash, apo... Së pëmë se në etike një anë jeton dhe më bua gentleman, mës më përzi, për shamën, kërdu unë me njës me... Komplimentet. Shikus që për në ndjekin, për shamu, ti me kom pak ma gentil, me pushuna e her një tonë, adin, a thonë, për të bëse që një tre muj dit, jem të e bot një jetin sen, adin, a dhe marrë kështë në herë, që e merë hygjim para kamerës. Hygjim marrin reperat, ata që i gjunë kamerët. Jo, dhe ti këtë janë i fa reperi, për kallë dëshë qëtë pjesë. Vëqë bëha, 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 bëha. A i të një keqë? Po, po, keqë, po një nësë, vedi, po thëm me... A i të një keqë, po thëm? Me ta këthu e dhoni që ashtu, po thëm, mësë po merë kohje tjetër, mësë po menë në publiku që di... Po, që në mësë po... Kujt për thu! Që? Dhe me dhonë, është i pa takt edhe ma nëzit i durën, qëto. Ja, i setër në ki të nëzime. Dhe me dhonë, nuk ka mas, asë në dur, asë në shprehi, asë... Nuk e di, nuk e tu shty, tu përla, tu ne, që ta shu bukë që dhe me kjo unë jam serios. Besfart, serios... Publiku le të vendosë, qëra? Që sa i urte ne? Unë e dhe me thonë vendosë, vendosë... Unë e përdet sa i thamë sa e bukur, sa mirë për dukur... Unë e qaj në minim direkt. E lumja ti që dul buri prej Big Brother se su qëtë shën kry, kjo apet. Unë e qaj në minim direkt Besfortin dhe i lusë gjithë publikon që me përkrahin mua, ta votojnë Besfortin për me qiti ashtë. Votojnë Besfortin për me naj, këto. Votojnë Valirën. Mirë, kjo ishte një bulezim. Po, aktrem, që? Bulezim. Ne duemi. Ne duemi, po kjo është ajo që ka na poshojmë gjithë dhe ditë, kështu që e vendosëm që ta shfaqim dhe ta... Dhe ta praktikojmë edhe na pse ju të shujmë që i shashta. Dhe në fa ndjesie. Ishala nuk na pëlqen, nge ndjesi se na buat udhë, besfart kje pun. I bëj apel... I bëj thirje gjithve. Jo, se... Që shë përnaj... I bëj thirje gjithve, që të dalin në zgjerje. Që të dalin në zgjerje. Dhe të votojnë ato... Qa do zemë, dhe me thënë. Që është me i miri. Që është me i miri. Për ndryshe, parës të e pika një kafe me Valirën, erë një qënë edhe nga të regoj një Barcelet. Për ndryshe, për më ju të regu kështë, une shumë jam pro edhe i mbroj gjinin e bukur, në këtë rast vajzat, së e kam edhe mamin edhe shoqen tim edhe... Nuk pranoj Barcelet a kështë mi fy vajzat, pa e e të regoj një Barcelet pak si... Pak si trona, po do të them. Tha qka tha ka dalim perdja prej gruas. A tha kështu? Kështu e tha, bukë falisht. Unë e Valiria e këqërëm. Perdja dhe gruja? Tha po. Në thëm, qka ka dalim? Tha asë një ona, tha s'len me po dritë me sy. E kapët? Në fakt, pytja ke qka kanë të përbashkët. Përën... Dalimi edhe... Qka kanë të përbashkët, ju dalim. E qka kanë dalim? E dalim perdja rrën, e vjerën, a gruja atë vjerë. Gruja atë vjerë. E, që a pëshe, që edhe bre aktrimi, që edhe bre shkolla. Ishte një aktrem. A pëshe une komplimente. Shkolla. Për një lë që ti se vë, fjalla shkoll, bët shkoll. Falimin deret. Bravo, bësfat nuk, qëta sefti jem të e një? Oho, që aki me një t'i këtë jetë, hala e re, oho, sa ki me një, sa ki me një, shumë ki me një, shumë ki me një, në emisionin tonë, pak pa thë natën e mirë, pak pa thë natën e mirë, pak pa thë natën e mirë, mirë në brëma të dashur, teleshikus, atë kujtuot kërë të këshim teleshikus, a e thojnë mo? Telesh, ju, se kom një t'i shka këshim. Në ma, ti se kom një që të shprejhje. Mirë në brëma të dashur, teleshikues dhe teleshikuese, dhe me këdy, adin, teleshikues dhe teleshikuese. Aaa, dhe me këmës të marin që nuk pi përmenim. Po, s'pi përmenim edhe ato. Ato, po se veç ata. Mirë në brëma, teleshikues dhe teleshikuese. Teleshikuese, ju, vetëm për ju. Vetëm për ju. Ne mundohemi që gjdo natë ju sjelim freski. Dhe t'ju argetojme në shtepit e tuaja. Në qëtë moment, si u theke që kjo, i kop ke pak zonë edhe nga bika e që i kena pas do të në tene për mi televizor që. Po, normal, normal. Nuk e dip se i kena lonë vlaqë kështë ato du me thonë. Bika e adhe, këtë shpia. Po, nësë kena lonë, na i kena përjetu. Po, nësë dhe së përthëmë bësëfërt se i kena lonë, kushtimisht. Neve veç nga karam me shku me hek, na e arë kështu pak për me këshu televizorin. Jo, lasë këmë gudzu me brek se dur të thajshen.
Me hek atën te në prej televizorit, hajtë zëtruna. Ate ju është ushtruar dhuna? Po normal, si në gjithë familje shqiptare. Lej furet besfart. Ja prek të në në të shpi, ja, o të kalëshim, pasha zotën. A unë të kemi e kuros, mishtin shtjera. Plus, i kena pas ato, që që thëshën, ato të leshë, që jam bolia, që thëshën ato. Cilat? Ato që kam pas gjithë? Po, ato jam bolia që ka, gjithë shpi ka pas ato. Po, gjithë shtëpi. Një motër e jam, ja. Kër i bëj ke punë të shpis, këqyrke, loqka, se cila kime me najtë për pjetë, ato o që nga një arë vlo. Mi që kime për kime? Atër kena pas, po. O duf me limon mi bo durt? Nuk e di me qka i bëjke, po e reshin që ashtu që a thik për pjet. Asë mës me kalu, a ne, dhe të kësë banë. Zë banë me kalu se i ure në ato kimet. Vesh për musafer. Edhe musafirin të qërë të e këshyrë ku për shkel, breko. Mos, a shkel. O konë nishish pak si marë musafiri edhe me ta gjithë kimin e ambulis ullën. Po, edhe bëjke aj musafiri ullke edhe qa bot që e vëlla dhe i që i kebet. Dhe me kësi pas ke quhesh, vëlla që që to. Po, qa, a që të jo konë punë gjepë, larg e gjunë, qësh është ajo? E bën shpin 3-4 dhe në fund rrën për drëmbe. Dhe më thonë... Na e bojmë. Një 70% shpia vjen ka 3-4. Dhe më thonë 70% shpia vjen 3-4. Edhe vish katë i parë ka një regullum. A i dyti i treti të ka rrugë për maja të ka sakatu, dhe më thonë. I dyti i treti o bo se na e kena njës, dhe me ke tash mi tonë kur të rritën, tash ata me bo dytin e një pat kur të rritën. Po, sa largë e menu. Po, dhe më thonë, qke ideja... Tatë parë tonë, a na menujnë vetë sëtë për nesër. Qke ideja për me ndërtu banesa, dhe më thonë, ka njës shumate. Po, vish s'kan dit atëherë mi nda me hymja, pëtën. Atëherë sa mirja kanë qëllu që kanë bletë tuka. Se cila shpi e ka pas planin e njejtë, me thonë. Jeshku ku jeshku ti, tu ka doksi në shpitane, për që ta tash kena ma pak mësafer, edhe kur vinë të hirë, u, sa bukër e pas një regullu, adin që nuk ka më njejtë. Aj që ka thonë, kur ti në hajni në shpi, mos i dhez drita ti, që qëllon atë, se ti edhe në shpinë tone mas miri, ku frigoriferi, ku dolapi, hajni nuk edhen, e ti mas mirë që është, trak, ja dhez dritat, aj hajni, op, i qërë, mirë, që tuk në gjithja që ti televizori, që ti kaldërma ka shtë kaldërma. Para meno kaldërma. O, dhe asë televizor asë po vjetë kërkosh, më besfartë. Jo, më plazma. Për mi thyje, kom një që pi thejnë, dhe televizorat a mi ble, jo, më besfartë. Po, pi thejnë, ku mësë mi thyje, që o kryt, fshije lotin, oho, nuk është kollaj, që të mvete. Besfartë. Te bile këshë mujtë me që të mvete, se ade ke pas pjesë tjetës për një kotë shku. Nuk o konë në rasti bashkë njajta, po të në të kesh bova ki ty. Jo nuk e di, nuk me imaginu se nuk ma përthekën truni. Se shta është bona nërvës dalë prej emision, në shkën shpe edhe... Pata e ty në i shuplok. Po. O, valire të lutëm shumë. Që të sot e dashur, mere shtruar shtrejat, qebën, që shka jo jambulia, mi aqu, thejrat, kështo. Pra, sonë të meneve është një gru shumë e zoja. Grau. Një grua, shumë e zoja. Këngëtare me dekada, mëse te praj kështu, po ndër vite njët, me zanin e saj melankolik, me vargjet që i thët në këngën e saj, me këngët që i bën potpuri, po që i ka dhe kolaje, remiksat e, edhe që këna në përdarësë, edhe është shumë e mirë që vesh në përdarësë, ma e këna në gjithë konë, ma dhjën ndashta dhe do të këna i pak të na, ha? Nda, nëse mujna me bindë. Po, ti sëllja për qërë për sëllja për këpër? Jo, i kam bërë gotë një 5 lëk në të verdhë në gjep, i kam sitë misha jo. Kush? Vesh a për a pek në nësëm dhe jo. Jo, ma për të këna jone? Këna jone? Jo, pa, më të zdenë dhe sartë. Po foli për një ashtë din me kënu. E privaj? O e ki privu, po s'pë bëjke me ti. S'pë bëjka, e të thrasim. Lindita Selimi. Mirë mrama. Mirë mrama. Valire, sieni, ajdi mirë. Mirë mrama, mirë se kjo artë, falimderit shumë. Mirë se të njuve dhe shikuesve. Falimderit shumë. Lutëm. Që të tavolin e pas kanë ka lartë. Mur dhe është ndio rahat, ndio shlirë se në shtëpin tënde. O, lëndit, falimderit shumë që kjo arë. Falimderit, jam bulijat? I kena hek, se në shtë anjive marë që kena fojnë për jam bulijat. Po, jam dhe zova dhe dashta me ndër një. Te jam bulijat? Mami jam diko një runë, i ka ala. O, a i ka të kuqe, se jam kur me dy gjitha. Jo të bardha, as bardha jo kështu dishka. I rrungë me të halë. Pa tjetër i ka dikon, dikon i ka. Si njërë krema, po? Qa është po? Qa është e në kona, qa është e në gjithë? Po, dhe se mos me pas, bile që ato mos mi pas. Ej, e haru me të regu, o kone dhe ajo e lopës, a e bikut, a e kujtë, që o kone, kështu që një tro o kone, që që ka është,
Lëndit, am tregon, atë ka ndodhë në ere me shku në i dorsëm, edhe tu Imrana me ta bo, mu e traja, mos pritë, dati që ato qizme, se e këna qita të farë posteqia, që shi thonjë, e të re, e mos pëtë bjen me zhujtë të e para. Së më ka ndodhë, besfort, po dhe më pas ndodhë i kisha datë këpucat, do të me respektu ato që ato t'i zotë i shpizë. Po së më ka ndodhë asë një. Kremi të këpucat edhe të mbathjet, këto penti që i veshim na zakonisht, din këgja ndishme dhe din me të prish shumë let. A t'ka po vakia në janë me shku në dikon, të kështë në e mësafir Majrona dhe kër i ki hek pucat, me ndonë gjisht i kështë si konfert. Jo një herë, po nështë ta shumë herë. Shumë herë. Shumë herë. Edhe kër vjenë sezona dimrit, që do të pa tjetër me i pasën vesh, e di që është një mundim, definitivisht se veç që jesë të bli, të shky, të bli, të shky. Në shkollë të mesme e patë më zbulu një, se kemi pas një varë uniforme që e veshëm në shkollë obligative, e patë më zbulu një me lak të thejve, që është i pangjyrë, ko na e ke fia dikon e prekshi me qata, edhe funksione e ke. A në këta e mësova. Kështë që për të e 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 të fjallin për penti, edhe të veshja ndryshon përshkak se verës edhe, më varet edhe ku kanë danë. Ndasë ma në zakonisht kam fustanat gjata edhe verës gjatë që nuk kam nevoj për penti. Dërsa ata është sezona e dimrit, duhet pa tjetër së është edhe ftoft edhe të e ditë që nga këngëtarë pak ruhmi edhe prej priftofjes, pijonave të tjera, kështu që i mundohemi pa këzmin e viti gati e to edhe jenë ma bukur me u pa, nuk mund është pato. Atë ka ndodhë për shambull me shku në dorsëm, e me shku dimrit, e ti që ashtu e me thonë, hej, jashtë është dorsë ma. Jo, valas, që ashtu me kënu me jakënë me. Ndë gja, Besford është bak kuhe gjatë që i kënoj në përdasme dhe për i me ka do gjanë ndoshta dhe ko fillu mi harru. Mirë po, ka ndodhë në ashta dhe me një restoran, mrenda nuk ka qenë ashta, ku me ditë se soft-toft pas në dzet jo. Mirë po, na prapë se prapë do të me kry punën tonë për qka dhe jemi shku ato dhe jemi ftu ato, po është mirë me nëjtë deti gati, na vetë me uvesh pak e zmatrash se si dijet kur. Si dijet që thot Valiria, si dijet ka të hendë ftofti. Kështu. A, dhe është të me pyjtë dhe shka Valire? Po, dhe është të me pyjtë kremit e dasmat, dhe me thonë se unë nuk jam shumë fanë se e dasma me shku më sa ferë dikon, se këgja pritaj. I pritaj që asaj ceremonis me shku më regullu, me vishë të stanë, me ne në shtikla 8 orë. Mu i disë. Po, kur më thiri me nëjë dasëm në erë dimret, me nëjë që s'ka lezet, apë të në prej anë në stanë, po du me ditë si profesioniste, a e keni kështë pak ma me siklet dimret dasëm, a ti një lënë në veshën e ju i kështë pak ma... Nej, është i tërmahabet, a më dasmat... Valiro, në po e thëmë nështë ta pak këzë më kështu. Vishë letë ka dasma, se i të të gjithë. Baj, që kjo ke... A, mire dimës, të dantes. Mire dimës. Më ma të natën e vitit rritë. Dishë shumë të mirë pritë në jo, dhe së është problem. A, ki pritë nëj vitrinë me nëj dasëm? Kam pas dasëm, po kam pas ditën. Pash me 31 vjetor ka qenë. Mirë po ka qenë dasma ditën, është përfundu dhe kemi përfundu. Vitin e ri këtë gjallë. Mire, pas kanë menua ta, kanë njës ditën vitin e ri, që ku pepret një vitin e ri, pepresim dasëm. Pepresim, op, dhe i vjena shami. Në mramje jo, për festat Bajramit, po, kam pas dasma. Po, për vitin e ri, përveç ditën që kam pas dasëm, edhe në mramje se cili në shpijat e vitën. Lëndit, me të pytë kështovë, ku bon dasmat, në cilin region, rajon të Kosovës, ku bon dasmat, ku kallën mas mire? Oh, Besfort, dasmat,
ku ka shqiptar. Ku ka shqiptar, dasmat jën flak. Unë definitivisht nuk është hira e parë dhe që mbat kjo pyetje, edhe jo vesh një intervista, apo dhe njëtë përdyshme prej shoqeve, prej me kanë të kam rije, bisedoj, mbat pyetje se ku bëhen dasmat. Interesant që nuk di me thonë një vend që këtu edhe kallën dasmat. Jo, mërë, unë i përfshi shumë treva, shkojnë për shumë vendet ndryshme, ku ka shqiptar me këndu, Maqedoni, Kosovë, Shqipni. Mirë po nuk mui me thonë, sot që kjo ka qene mirë që kjo jo. Definitivisht në ashta kam fatin me qenë dasmat matë mira shqiptare. Mirë po une ato ku ka shqiptar, këndohet shqip, definitivisht një dasmat matë mira në botë. Falënderit për këtë përgjigje, Lendi. Edhe unë shumë në këtë pjesë mundona që, normal, me e bë punën time qysh është mas mirë, edhe po besoj që u arrita jo edhe është përblyje tona. Nuk po dyshoj aty as pak, po du me të pyet diçka. Ti si këngëtare, kështu edhe që i përcjell dartmat, ai përcjell ai këshyr qysh bën dartmat në për Turqi, Itali, Amerikë, për shembull ai këshyr në Amerikë, po bëhet dartëm, po martohet dikush ai thirr dikush 50 centin, mi knun dartëm, a qysh i kanë ata dartmat? Me të drejtën, nuk aqë sa kom po, së më pëlqejtë. Për shembu, përshkojnë dorësëm, përshkojnë Kalifornin dorësëm, kush kënën Celine Dioni? Ose kush kënën, vëlla, Jennifer Lopez i ka kënu, na ka kënua Jennifer Lopez. Po, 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 atë që sa më ka rëme e po, nuk ka që jam në i fanë se e dasma. Interesant do i du tradita tona. Jam një person që i du traditat, e du poplin tem, e du vendin tem, edhe më duket që gjithë shka që akallë bëjmë e shqiptarën me vendin tem, është gjaja ma e mirë në botë. Definitivisht, unë e kështu jam. Lendit, me të pyte dhe diqka, a tu ka puna erë nëjë ofertë për shambull mu marrë dhe me modelizëm, se ti edhe mund është mu marrë me modelizëm, si pas më... Tash jo, po kur kam qenë më erë po, kam pas shumë oferta me u marrë me modelizëm, kam qenë për masa qysh do të me qenë një modele. Mirë po, une qysh heret jo marrë me muzike dhe kom po që kjo pjesa tjetër është ma, po më flenë ma shumë, edu ma shumë muziken, besa për një pasioni mu ka bo profesion, një gjatë që është e mirë se ndoshta ty mundet me të pëlqy muzika shumë edhe dënë me e bo, mirë po nëse nuk i të ardhur në fund fundit prej saj, ty dësh me e bo një pun tjetër, një gjatë që ta merë një ko shumë të madhe edhe nuk i ko muzika dënë shumë për kushtim. Gjdo pun, po më po flasë për punën time, muzika definitivisht e merë një ko edhe një përkushtim shumë, do të mjë përkushtu shumë, do të me punu shumë, do të me pas njerëz rrëdh vetës që të ndihmojnë edhe të përkrahin se për një men nuk është e lirë. A dhe shmekon hap me kohën? Duhet pa tjetër. Duhet valje, duhet. Se do ashtë me të pyte dhe a ka ndryshu për shamull mënyra e organizimit të dasma? Ka pak dalime. Ka dalime. Gjdo vetë në është ta del dishka e rejë. Te mësafer të organizator të dasmave, e tek ne këngëtar të është reportuari, këngë të reja që e dim që për momentin është hetë, ose gjatë të në vitit të këndu, a këton e gjena momentin që këndojmë atë këngë dhe i bat shefit gjithë dhe kryot një atmosferë shumë e mirë. Mirë po edhe të organizuesit e dasmave shojnë që gjdo vetë po ka diçka risit mirë, që është një diçka shumë e mirë. Ashtë, ashtë e më favorit këngëtarve këto risit që pëndodhin me organizime jo vale, jo të pana, jo... Jo, nuk... Më favorit, po flasë në aspektin që ju bjerë ma pak me kënu, nështë ta? Me pëshu po me ndaj. Po, me pëshu pak ma shumë. Po, Valira është e vërtet që nëse ka pak ma shumë program, ma pak të bjen me këndu. Po, unë tash në këtë ras po flasë për vetën time, për momenti së të marrë rrugën me shku me një darsëm dheri sa të përfundonën e kom stresin e njëjtë. Kesh të këndu, apo kesh ullën? A, kuptojnë. Është ajë stresi se deshte s'deshte, une prapë si këngëtare pe kom edhe një rol të moderatorës, një rol të organizuesës dasmës, edhe këngëtare në fund fundit, edhe gjithëherë mes të këqyrë, a përfundoj që shkoj, edhe përgjetë se për atmosferë. Po. Interesant. Përgjetë se atmosferës. Shkoj në si. Unë jam dasëm ato edhe e kom atë përgjetësin, do me thonë nuk e këtë përderi sa, të përfundon edhe të shoj që ka shku gjithë shkanë rikë. Ja, i ka ndodhë për shamën lëndit, jeni marrë vesh me dasmurin që dasma ka me përfundu për zonë në orat 2 më nëgjesit edhe me marrë malin dasmurit edhe më smilon medal ka ashtu
Qish reagoni në çdo rast, se është punë shumë e sekletshme dhe është kogja e lodhshme. Është e lodhshme dhe domethënë na që shkojmë ishmuar këtu ndas ma lodhemi, le mo ju që keni edhe ngarkesë. Nuk është një sikur ora 9 kur fillon ose 8 sa tash varet sa fillon. Sa fillojnë dasmat se dikon pak më herë, dikon pak më zmadhon varet krejt prej dasmorëve. Mirë po, kur ora 2 i natës nuk je më këngëtar ja njëjtë. Kupton se je domethënë ndrohet. Jo, ndrohesh. Total tjetër. Jo. Jo po. Njerëz jemi, lodhemi normal. Mirë po, nuk është diçka që vrihet te publiku. Ti lodhesh brend, lodhesh si lindit, si këngëtare, mirë po, nuk do të thotë që ti nuk je të bëj punën mirë, prapë se prapë. Na ka ndodhur rasti, mirë po une për pak gjysore ose një orë, për kur xhambot nuk ja prishi. Nuk ja prish. Knatësi. Jo, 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 as pak. Lendita, na tregon ne. Se te prohet atë gjithçka me marrveshje, po kit boj me dasmë une, të paktën kam pas boj me dasmë mirë, me njerëz që kuptojnë, edhe për aq sa ka zgjat, ka qenë gjithçka me marrveshje. Jen kënaqë njerëzit, jen kënaqë edhe vetë edhe ka përfundu me gjithë shka mirë. Si pas regula. Si pas regula. Deshta me të pyth, rekon nëjë situatë si kletëshme gjatë dasmës? Qovë si kletëshme, qovë fani, që sharake, diqka, ama që t'ka ngellë në kokë edhe ki qef me tregu kështë? Besfort, ka posa se e njarje. Kem diqka? Me vetën time, s'pari po thëmë, se për tek dasmurit këtë pjesë kisha dasht me qenë pak më mbyllur, me e cenzuru, me se nuk kam që privacine kërkuj. Se e di që qatë do që të përmendi, mund me dit njërzit edhe tash jemi edhe në këtë kohën e internetit edhe rjetëve sociale edhe gjithë shka mundet me u bo virale edhe ka njërës që nuk e dojnë, nuk e përbalojnë atë gjo dhe nuk kam qef më përmend. Ajo mjë zërsa të këvetja ime 100 raste, mu kam prish këpucet e komarë të thu, gati në ashtë edhe ka njerë thëmë që definitivisht njerëzit lindin për një punë. Këtë punë, o je për këtë punë, o s'je. Edhe se që shë jam dzirë për situatave, ka njerë thëmë, wow, aden. Që ishë kom ditë, më gjinë të dhe. Sinqeresht, po është skena që ta jep atë vetë besimin. Aden, thjesht je për atë punë, edhe se që shë nëzirë është e merë me shako, e merë me sportivitet edhe gjithë shka për fundan. Po, ka ndodhë edhe momente si kletëshme, për shembol se gjithë shka që ka ndodhë, nështë ta me një darë, se më duke që po këtejnë edhe po në këshyri neve, këmëtarve më duke që edhe për që ka jemi fajtor ka njëherë. Drejtojnë ka jo. Betët neve. E ajo është diqysh një farë, së po dishme thonë, në këshyri me një farë, a përde, në thëmë ka njëherë simpatika, a përde, prapse nuk e din, se nuk presë gjithë me na e ditë punë, me na e ditë punë të tonë, në kështu që e pozicionin që e keni jo. Edhe sështë adin që i marim ku me ditë se sa, ka ndodhë në ashtë edhe ka qenë gabimi i krejt dikuj tjetër ndarë, së me një fotografe për shembul, po që është dashtë me mbulu në asë i muzikantone, si këngëtare dhe me dalë prej situate, sepse në fundit në e nashku krejt për një qëllim ato. Si unë, si fotografat ose organizus, krita jo, na imi për një qëllim, për medale a dasëm sa ma mirë, mirë pa jo që e merë mikrofonin edhe do të mi u drejtu mësafirve jo mënë. A kuptan? Edhe do të mi marën gjitha ato. U bënu torti ata këtë e shirë më rëllë. Pse une? Po, po, pse lindit se kemë... Për të gjithë si a dasëmës? Të dojnë në foto, falla salën e ke një paftov, bre, lëshon një nëzemje, ta dynë... Direkti. Po, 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 lëshon një nëzemje. Po, mirë, okej, hajtë si mirë, është të kuptan, se e di që nuk është e thonë në e di të krejt njerëzit që apo mirëna, në me qka po mirëna, edhe i marë shumë me sportivitet, adi këto gjona, dhe nështë adhonë në pjotë profesione, nuk ja u besoj njerëzve se qka bojnë, që është bojnë. A të kujtohet saksesh në ere dikur që jo e ka qpu, po ka thonë diqka që stuhet, edhe ka orë bashkë ty të ka drejtu direkt, po ndasëm, qështu diqka me rëdhasmës në i situatë, diqka me të qërë besë njoni ma kanë zonë kjerin, apo qka do kovë diqka. Ndodhin ashtu, kur duhet pa tjetër me thonë një registrim të veturit. Që aja ndodhë shumë shpesh, edhe ndodhë gjithë dhe besaj, mirë po... Gati gjithë? Nuk po më kujtohet, besfar në ashtada ashtu diqka në e fjallë që po kërkan, mirë po që kje që kur vi ndalin fotografi edhe sa laftoft, a vëtë një psikili shumë zemit, përme kjo më ka ndohë shumë interesant. A ka ndohëmi nga tru datë atë lëndit? Asë një herë. Kërki nga arkes, mundet edhe me ndohëmi? Jo, asë një herë edhe nuk besoj sa të jem kitë profesion që do t'i nga tru ndaj herë. Nga hushe restoranit kështu...
Se i kom po që janë, për shembull, në restoran. Unë e kam dosmës. Jo, po ko, një kompani ka me 3 restorante, po ato nuk janë shumë. Mundet me ndodh, po janë shumë ofër një anë tjetërit. Për derisa njëshi, dyshi, treshi, muj me identifiku, me hindo asë më thuj se më ka ndodh asë njëherë, e di që ka ndodh plotve, dhe është shumë normali se ka njëherë edhe. Atim, bëzbojmë na i gabim diçka më të madhë. Unë po thamë, me harru dasmën, ose me gëngatru datat nuk ndodhë kur njëtë, me këtë pjesë mirët edhe bashkëshorë t'i shumë, një gjatë që aji... Gjusën e punës që mi bjerë që ta kry ka buri. Aja bakë që është lindit për shtë punë? Bashortit. Që po t'i rengonë në data. Po t'a shë e mëj mëj bakë shishë. Zdo me thome shpare me kona. Okej. E kuptova. E bakë shishë në paska pare. Ta shë valira t'lutna. Veç pare pare. Cili ka qenë bakë shishë maj mirë që a keja buri? Bajza, po së kërë është me rekulli. Përgjigje super e sakt. Përgjigje... E ajti shfar bakë shishtë të nga bukë masë. Po da e ka po gjysën e kësaj pune. Definitivisht bajza, prap se prap. Pra, që të kejtë më lidhët. Kjo, definitivisht masë e bë duta... Ta potencaj që për një me kjo punë vetë në shumë e zërshme, definitivisht të vim për kraja njerëzve që i ki ofër, edhe unë e kam, falenderoj i zotin. Ja, ti ku mos me pasë, ti ka kërë një në bakëshishë. Vini edhe e din që ti shkoj larkë, si shkoj larkë që të në shpesh. Shka të bëjë, shka të bëjë. Qene që anë të mërë bakëshishë sot dush. Një një tjetër. Vishtë adi një që blerimi... Knaqë të kesh kërën të gjënë qëtasë, do është prej uve! Blerim ku je, blerim përshëndesim qëtë! Blerim përshëndesim qëtë, sëmë të kam të ebë një bakshesh, blerim bakshishi, sëmë të kam të ebë një bakshesh lëndita, prej neve, ti thuj që prej neve, që e një dyqinshë, që aty shkën ka shpia, s'kën ka shkojnë atë të borë. Po, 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 në asë një mënyrë, edhe kush është ai person? Kush është nuk ka është mirë me e thonë, t'lipë në adinë, s'po mund me thonë, mirë po, nëse une në herë kom me thonë refuzu, po në vjenë pak zërandë, po nëse s'kom pranu me bo, e di që ka qenë arsye ja që kam bo shumë kongë, edhe nuk kisha kapacitet ma shumë. Sepse nuk është vishme e bo një kongë edhe medalj, po të merë ku shumë, si dhe mos tëtorin edhe nëntorin unë e kom pasë studio, gjirime, fustana, flok. Definitivisht, krejt dita më ka shku plus natë në gjirime. Edhe, i kom pasë 10 bashkëpunime. Apo ki ku i lem pare të i motër? O, po ato, dyqysh... Unë am blerimi! Blerimi të bashkësh! Sëpo ju vje me najtë, heqë. Kështu që unë kje fjalla për gjirime që duke janë dasma. Se të pare për të pare ato. Edhe definitivisht nuk është e letë, në që me thamë po bëj një bashkëpunim, se të one ka shumë, të podel shumë punë. Definitivisht përveç pjesës që duhet të këndojmë që pjesa kryesore për një këngëtarë, pjesa e studios e krejt ato që i bëj me shumë qef, është pjesa e dukjes, masnej edhe skinës që dohet me u kompletu për me qenë tamë një këngëtar dhe një artist se e dënë skena, që është dënë veshim e ndëgju mirë, dënë vësyni me pa mirë, edhe në fundit na jemi para një publiku të gjanë dhe të të me kohë. Jo, të me kohë, të me motërë, të që shki me kohë. Edhe me skenografi i po mirë është, ha? Krejt, krejt. Edhe skenografi i pëndreqë, ha? Krejt, krejt, badi hova si kape njështë në përdozë, ma lëndit kënë zemja! Cile po pitani ma shumë, tja blerimi, blerim, apo? Po, blerim bakshishi, cile po pitani ma shumë? Njëjtë. Fëftë, njëja? Njëjtë, njëjtë është ajo po, njëjtë. Si alam njëre të amin blerim bakshishi, po shumësëm që në amin kuptan, se dena i kuj arte. Po, po, e tërë, me që fa një akon, bëjtë. Po, mas i sërdhaj, okej është. E pësë sërë me i blerimi, ma bona i bakshesh më e besurë. Blerimi nuk ka qef shumë medal para... A kështë pëthu blerimi nuk ka qef me dhonë bakshishe? Me dhonë? Blerimi pas ka qef me morë bakshesho, mo se jelashtë shumë njerë që do me dojnë para kamera dhe kështu që maj ka pun tjera, mas që ato ti kryin, i pi kryin mirë edhe okej është. Për që ato që është e thirën, le të kryin punë. Definitivisht. Okej, qështu e kena në... Një bakshesh për ty. Bakshesh. Si bakshesh i kërë njët tonë dhe s'ke marrë. A s'ki me marrë, garantë. A, nu. Ja, një super bakshesh.
Këtu i kemi disa fjalë. Nëse mund është mi ledzu për, për publikë, normalisht me... Gjitha mi ledzu? Po, mi ledzu gjitha, edhe mandena më në kriju një, një story, një ngjarje, një situatë, diçka. Okej, okay, me ti ledzon edhe për mu, sa asone nuk i di. E, po një me edhe beskutë. Asë po mi tregan valire që tu... Jo se po kopjan, më falë, vazhda. Sfit, rrug, loj, guxim, fëmi, grua, shtëpi, udhtim, puthje, dëshpërim. Tash, prej se cilët stojnë me thonë, dishka që ka me... Ata ndimaj me shfillimin, për shumë, ka qenë një sfit po. Për me arrit dheri në një rrugë, dishka që shto fillan, si si njari, mi lidhë kështo... A, krejt, po, krejt, po. Oh my god, a, shumë, dishka po... A, disa e lirë, a, shkejt me ndojnë që shumë e... Marrën e që ta vi nesër, të vjetë të gadirë me... A, krejt, po, s'ku di, nashta deri dikon po, po... A, për shtatja që shtu i djenë ma letë? Okej, okay, na shtana një mbetet. Po, s'ka lidhje okay. Që ta kështë të thonë. Ose me ndoj që... Një skutije rahat, okay, për cilës bush. Unë mendoj që vetë profesioni që unë e, kam marrë, me pas për të njëtën është një sfidë edhe një rrugë e gjatë, edhe një rrugë shumë e guximshme, sepse kitë bojmë me njerëz, kitë bojmë me një publik gjanë, që du të kesh një guxim, edhe du të kesh një talent, për me dalë para tyne dhe me jep matë mirën. Po thëmë perfekte se si jemi asë një, po për me jep matë mirën. E si do mos kur je një grua, ki edhe fëmi në shtëpi. Bravo. Edhe bure. Dhe jeton kohën në udhëtime. Dhe, në fund e merë një puthje nga vajza, nga vazhorti gjithsesi, edhe, dhe që dëshprimin s'po di me lidhë. Edhe një bakshesh për bakshesh. Ma mirë që shqeri bakshesh, a tu? Mirë, për shtatja. Edhe kështu që deri tash nuk jam e dëshprume, ndo shta. Bravo, okay, shqeri shumë bukur e bone, zë më dhënë, që kjo është e sinë, zë që sana, okay. Për shtatja është është e letë, se kejtë, o, oh, ku që në më poshë. Po, se një e ciklat, që këtë pasër me një, ku që në pak e. Apo, jo, definitivisht është se, onë e shpesherë e thëmë që për një me u marrë me guxe, me u marrë me muzikë edhe me qenë një këngëtare, për një është një guxe. Definitivisht. E sidomos me fillu, ndoshta do kohë edhe pak kësma ma herët që kanë qenë. Mirë po, prap se prap, kur e ki njerëzit e shpirtit. Kur e ki blerimin, mra, po atë e jenë regull. Po, blerimin, valira dhe familjet. Së është kogja sfit dhe sinqeresht edhe ajo rruga që e bërnin dhe më dhe zakonisht uthtimet të shumta. Ka mes i mëngjesit, mes nata ju bjen me uthtimet të shumta. I keni bakshishin me vete, vitin e ri natën. Bakshishin me vete. Jo, definitivisht, kur thëm njerëzit e afërt, blerimin po, se u bëha mua ato për mend. Mirë po dhe familjet në përgjithësi, sepse mos ti kisha printemi, printe blerimit, nuk i des për vajzën, nuk e di qysh do t'ja kishim dalë. Për shkak se puna jam në kryet me një qerdhe, me që unë qerdhe dhe krypunën, këtë i në amarë, shkoj, puna ime është natën, edhe nuk e di kujt ja kisha besu këtë gjë. Kështu që kjo po du me thonë në stop që ato që kur i ki njerëzit ofër, du me thonë ndihmojnë. Unë jam shumë falenderuse atyne, gjithmonë i falenderoj edhe për në vetëmia dhe blerimit, për gjithçka, jo vetëm se kujdesem për vajzën, tash mos them që veç se po kujdesem për vajzën, po prind vetmi për gjithçka, të njëjtën falënderuese, po edhe prind vetë blerimit që për imem kam pranuar si një vajzë ty në jo si një nuse, bili kanë një harrë që jam nuse në atë shtëpi krejt. Kjo, a den, çta janë njerëzit që kur përkrahen ta afër me s'ka më mirë. E deni be jo, edhe në me... punë shtëpisë lëndit, me ta fshi shtëpinë, të... blerimi për shembull atë befasën ai herë kështu kur jeti në punë. Jo, jam të mund jo, hajde pita jo po. Jo. Me gjithë flia. Jam të mund mja lëtu. Ka është valire hiç për ato gjëna. Definitivisht kur kam kohë mirë me vetë. Okej, jam. Nuk do befasën ai me të fshi marrim nga ta diçka. Mirë po, edhe her pasire marrë edhe dikon që më dimon. Ah, okay. Kur e shoqes po muna ma me u boti për diçka, ose kam pas koncerte non stop das madhes. Po, atë ka shku me një në ere, mi a thonë bakshesh një gjoker. Mi thonë, blerem, kër bakshesh e ki qitë gjoker, jep okay, jatë shtisa lonit. Ok, le që të si shtash, të dhe kormo. A s'pja doj ka pun të shpisa? Nuk është prej tyne, jo, definitivisht nuk është. Ajo, mësu një herë e marë bakshesh, ko ka konë mirë, ko ka konë mirë nga me thirë blerimin, këtu se veç për të falem gjithë, a? Ko të më fode, thashë për. A në dhe blerimi është pjesë e lënditës, kështë që... Po, pjesë e jetës. Pjesë e jetës. E punës, e bakshishit. E punës, e punës. E dhe me thonë edhe bashkë punëtor, edhe bashkë shartë, edhe bashkë... Gjepa, vetë gjepa. Mirë, a të diçka më të? Jo, me pat, u lidha me lënditën se... Po, lënë diçka. Patën diçka një lafe grashke në qëto, besfar të nuk okay. E diçka për ty. Kur vjen blerimi, dal të full me ta.
Ani, falem dhe. S'ndodh me Anin të njështë. Kështë që e me pa full. Lendi, na të falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit tonë. Ishin qëto minuta që i kishim rezervu për ty. Falemderit shumë. Falemderit. Ma shumë, bakshesh nuk ka. Nëse ki diçka më thonë, s'ka thonë që s'ka. Nuk s'ka bakshesh. A më nga këmë në istru, të vogën, me përmjull diçka bukur. Falemderit shumë. Po, mu edhe me këndu diçka. Po, nëse mundesh. Okej, të këndoj një strofë të ka ngësime edhe... Lutëm. Ashtë ashtë kjo koha kur veçardë veç që kanë njësë me ardhë. Edhe, po, më duke pak më aktuale diçka me këndu. Hajde. Veç, bakshesh nuk japim na... E, vola, hajtë se këtë... Këtë e një falë. Ja, ja, po. Qaj me lote jo që anit, sa m'ka marrë mali vatanit. Oh, gurbet shpirtin ma thave, prej vend lindjes ti kur m'dave. Oh, gurbet shpirtin ma thave, prej vend lindjes ti kur m'dave. Ku ka ma bukur se me shku marketing, do me thonë me një perl. Marketing. Po shkuj në marketing, ka? Shumë edhe njerë për ftesën, ishte knajtësi, për një me unë ndjeva shumë mirë me juve, edhe po shpresoj që edhe shikueset. Po pa tjetër, energjia që e kemi në studio, gjithmonë transmitohet edhe të këshikuset. Transmitohet. Që falinderit shumë për energjin, edhe për gjitha këto moment që i ndam bashkë. Shkojme marketing. Shkojme një marketing dhe këthejme me pak patën natën e mirë, pak patën natën e mirë, pak patën natën e mirë. Shikus të dashur, teleshikues, si që thamë pak ma erët me... Dhe teleshikuese. Ha? Dhe teleshikuese. Po, që më smida, teleshikues dhe teleshikuese. Pra, po kthehemi në emisionin ton pak pathën natën e mirë, pak pathën natën e mirë, me atë energjin e bukur që nga dhalin dita Selimi. Për një me nga dha një energjin të bukur. Tepër, tepër. Dhe kënoj një referent ka ngësoj, që dyqysh piklushëm, se krejt malëngjyshëm jena, kërë përmenim se pe i vatanit kërshkojnë angurbet, anë një anarë, që kanë me kriz, kërës, që kanë me kriz, kanë një anarë. Ku e ki destinacionin? Belgjik, ma shparin Belgjik, pa së të më shkel koma në Belgjik, kur ta qky Frankfurtin dhe... A kiti kanë familjes atja? Ma e pate se pata atje të presi se gurbet qasë si të shkësh, si të thunë shri Kosovës. Do të mitë, janë kanë rrisë mindru numra do të mitë. Në Vibers, si kam më në kontakt listë. Ti kam shi, a? Ma kam bo blaka, që ka bo me ta në kredit. Po, ti kam zoja kontratën e punës, uj nuk ujtëzoj me lonë punën, mësme në një qivi. Edha, ta, shlironë. Nuk e di qa me të thonë, besëfar. Tani po shkepen lafe, jo si kështë në runu, më një anë, kështu e kam bo për krejtë. Allen i kanë hi. O, krejtë, kontakt listës, Allen. E kanë menu. Si vjetë kanë arë besa pak gërbeqarë për mduket. Po, e mirë është që tash kur shkojnë, si vjetë që shkojnë, shkojnë pa tërshia, pa së gjëkë, pa... Thoj një në ardë dërë, thotë, që shtë që shkena që lukë. A më na ju kapëm në përkere, tash këthehen me neve. Po, këthehen, po me diçka dërë. Ose si vjetë kanë me marë masë shumë dy tërshia, edhe me thonë s'kena venë kire, kështë që rëni Kosovë. Ose bojnë këtë forën, masë ju hekën vizat, erdhëm ju pru tërshia, së gjukë, Pa e një 4, 5, 6 mui, sa, 6 mui kime nejtë tërshia që mi ke prua, pa e 5 mui pra, e zbusim, ka daldale, a e bjerë. Ta shte këshyrim besfar, ti shohim që shpëna presin ata atje. Vesh me privu, kena me privu, a, me shku, kena me shku, a. Në faktu, një më konë, ndurë në zamër, një më konë edhe pa, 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 Këto, a, nuk e... Ku keni qenë ju? Ku keni shetitur? Kam shetitur në Gjermani, në Zvicër, në Francë, në Belgjikë, Hollandë. Edhe ty jesë paskara? Jo.
Pak. Mandej kajna këthi kështu një trepi rrugës, se kena po pak Itali, Kroacin, qështu, Austrisi. Italia, Italia me e gaxja... Italia më njejt, qështu, Sicilia, ta, mafia... Jo, diqem ka bu përshtypje, besfar që espresso, dhe me thonë, kafe, si në Kosovë në kokër kënë heq. Dhe me thonë, i vetëm e vend që kena pi espresso, si të Kosovës o konë Italia. Për ndryshën në vendet tjera nuk... Për që ata nuk po pishin kafe, o vlasës, si që... pishin kafe të nivellit e na. Nështë që na jena me diploma, a, se diku ishtë problemi. Jo, sinqerisht, kafe të për të mira jenë në Kosovë. Dhe me thonë... Ma të mira se në Itali? Jo, jo se në Itali, nuk thash. Në Itali thash veç kon pi kafe si në Kosovë, pa mend dhe tjera se jo. Se ki parë Shqipni me po me shku, kur shkojnë Averës, duhet me hyp kerit, me shku në pumë benzinis, me kalu lavajnin, rotondon, me shku në pumë benzin, me gjithë një espresso të mirë. Ska hotelet krejt rani ki shtyhen cili e ka kafën ma të keqe. A e ke vurej këtë? E kam vënë re. E kam vënë re. E kam vënë re. E, të dashur teleshikus dhe teleshikuese, sonte me neve në studio e kena thirë një futbolist. Futboler, futbolist. Se po ata që të dushim a i thonë futboler e futbolist, po njejt ish. Në fond, ditës ish njejt. Është një djallë i rritun, i ka do vjetë, ka karjerë, është i njohur për publikun, për futbol dashësit, për huligana, mos më quajt, po qyshë tifoz, na që dalim rinj, da gati që ngjyrohesëm, kështu, a, bum, bam, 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 kryet, loja, shkon shpe, kastrio tregja! Hajde, hajde, ve dur pa ka, ku je, mërë? Ta me menja ka në mërën shumë në para. A fitness po është të në futbol, më ma? Ma, mirë se edhe fitness, tash si jam o futboler, tash fitness pushtre, ja, tash jem trener, e ku futbol e kena kry, tash s'fund me edhe mo s'pëllujna, tash veç fitness pushtruj me edhe trener në skuadrën e Dukorikut, në dimës trener në fakt. Në dimës trener je po, në skuadrën e Dukorikut. Dukorikut e folat kalzova që kom lujt po, për para, kom ushtru të bilbil sukoni. Zia është e kështë që sukonu në Dukorik, krejt, kontenisht, dhe... Të Prishtinës. Po, Prishtinës, kajtë të thujnë, unë jem konë, me cilën të akush, të bjenë me thonë, unë jem konë. Beson pa shachat non që e kom spëtrej, ka stryat të t'kallcoj drejt, jëm konë në futbol, kom ushtru. Ku keni ushtru? Në Dukorik, kom ushtru në Dragodan nalt me bëlbyl të sokoli. Cënë trener tjetër ke posë, në një? Në dimës trener, asistenta, që shqipjen ka qenë Luan Tufa. Po, ko ke konë, po të besaj, se Luani është shumë mëti, pej fmija dhe në kërëm konë, konë Luani gjithë. Luan Tufa. Dukët që halo është nësë s'ka bëj. Profesori Luan. Veç pak se pyesha që kogja keni marmolin të detë, edhe kthyte pozicionu ka besuar të dëna Gvalira nuk ekziston këtu. Dënem ka 20 skleka të detë keni. Ti e plus me fitness ti që ke ushtruar ndi korrekon i kam dyshimet e mia. Çu vllaçka. A bën mu veç me maktu 10. Ju hes ne. Mas jam aktor, nuk jam futbollist. Se ti qysh më njerut më një herë apo den, dëna kjo s'më vesh më çu. Po ti se po bëm humor me 20, s'mundam më bë. Hajde të li po bari ma shumë, bro, të li po dëzërta një parë. Ti bile dush me ma kalu, hajtë se talë shëjtë. Sa më në shmi për ma shumë ti? Hajtë që së ndurë në... Hajtë. Pre me bokë sa duhet o? Jo, unë e këm posë skafoidin e këm të thymë. Skafoidi? Po, qaj, apo, e kështu kërë nuk ma përbalën dora. Edhe unë e qëtoj këm thymë prej skime, qëtoj, që shqipojnë që ti ashtet? Knena nuk e dive qëtoj një skafoidin. Në kastriat ka zëna kur më nëjë lovë jam. Bre! Unë e deka. Unë e nuk po mujmo. Kastriat, në lu se kina emision, kastriat. Në lu vlasë kina emision. Përse më djerësita, më djerësita. Ola me shprita kur po delë në kina tje përse. Ja, më qarë djerësita, më bërë. Unë e për jetësit. A ma i bërë në zët? Po. Valira, më nështë në vartë me emisionin se më për jetësit. Keme morë në zët muskive. A përshet që besëmortës nuk jem të i besu që e konë të dikur nuk po. Me që gjendë që e poshë... Bona bërë shpirt në nëfës... A e martu besërt, alo. Jo martu e kom i djallë... Lumja të. Lumja, e lumja ole, a? Lumja të përvejtë. I kërë në dhe lafe, qërë që një fëllën pëj sklekave. Ta shumë fitness, fitness apo është në skleka, boks, a shkel ma... I prejhëm ka pak të natë. Paha, se tash se kena shumë serios që shukon për para me përshamë të kërina konë të lujt, u doshtë me konë me ushtru që a ushtrujnë futbolera, tash ushtrujnë a për qef, shkujmë që ato ju na i farë sështë që i ushtrujnë për vetë, sështë që i ushtrujnë mu fryja me pijgjës shka, ushtrujnë për qef.
Të më dojnë nuk mërë asë. Po më dojnë falë besëfërshet ndërpria. Po më dojnë këtë mas një 2-3 vjetë, kur të bom parë, ka së rjutë. Kur të na vjen me një barkë, që është që së nullë, ka përgjën. E me Ronaldo, që ka që ka përgjën. Zakonisht po elëshojnë barkën, kështu se e kena të stresin e stërvitja, presionin e lujës. Se futbolin, kur të lojnë futbolin, se gjatë karierës futbolistike hanë shumë. Po e shkrin kreq ato me stërvitje. Dhe momentin kur e lan futbollin ti vazhdon me hungër halon një. Heja nuk e nol, çu jeno futbollin. Heja se nol edhe tani kur se nol hejen, ushtrimet si bën? Tani ja nis. Po te ajo di ka tut me shku. Ne pas ka lut. Sa halos, sa halon nuk erdhën veti për 20 pumpa. Ju a ku se u notera. Urat e vuna, nuk ushtruat urat e vuna, apo kupton? Dhe urat, ale si këna me ty njesën në 6:20. E që ka pohet në urat e vona, vla që së shtruat. Pikërështë një fytje, urat e vona. A që të mprita? Për gjithë njërët, edhe këtën. Po edhe aja punë, po edhe të edhe. A edhe në din, krejt e dina që pedina. Krejt pedin që pedina. Mëse luni këtë dhe vek. Për gjithë në pelojna. Për gjithë në pedina va ta. Për bollën. E va ta që për në këshyren. Edhe që është jemarë dhe indi të sotit pedina. Pedina krejt, ola. Krejt e din. Ola, ila u lodhe që i borë në qatë o skleka. Jo, jo, nashta që adisë zakonisht kërdojsh me ushtru të du të mundzej pak. Po, na pa nëzej heç direkt. Po, dhe, shqiptari, pa nëzej. Ola, nga të nëzejmje s'ke zonaj, dhe zdi qatë gjatë që së nëzej. Nga të nëzejmje Se di ju ne, të edhen, të hajtë, hajtë, qysh du të mundzit? Qysh mundzit gjë, para aktivitetit, para gjë. Qfar aktivitetit e ki fjallën? Sportive? Sportive, po. A, më farë se keq kuptuva, më farë. Keq kuptuva, do të mundzit gjë, po tani edhe shkles, më nëshme i direkt bumba. Se i prishet kire shqiptarit, gjë, ndimrit. Se njës panëzi? Panëzi, që e panëzi. Prishën dhe sa në panëzi. Prishën dhe sa në panëzi. Dhe ka dashka një ndëllojna dhe paralojna dhe zdi shka. A, janë as janë? Janë. Kretë janë, dhe ju kërteni njëre dhe mu mathe, njëre mu dadhë, besa tani mu mathe. Po janë gjysore për para dhe me dojnë mundëzi në fush, ka dalojnë. Sa orë për para s'hani, sa orë për para s'pini? Po, tri orë e gjysë, tri, më varë tash tri orë e gjysë para fërsësht, para ljojës nuk hojmë. Njëjtë ko ka me këto tjetërën? Po, një identike, kretë. A? Similar. Po dhe para kësoj ljojës? Po, para kësoj ljojës. Për cëllën ljojë të ki fjallën? Po veç këto njerë dhëtë me ongër mirë, më mushë. Saran. Po veç e kjeqja se mas kësoj ljojës shkojnë një cigare, a e ti se pjenë cigaren, që të s'pja deshe lezetin. Ja, la, ja se pi, se këm pi kërës. Asë në këtë ljojës t'u ka dhona? Asë këtë ljojës mu ka jebë, la, se këm pi. Asë këtë ljojës. Shqeqerit. Shqeqerit bjarë, mas futbolit. Po, lërësht grajni, diçka nëjë qokolodë, atë të melon të kryt, të knoqë. Edhe vesht s'kuqen. Po, edhe vesht në zëjën pak. Njejt, njejt me këtë lujen të tërë. Njejt, edhe tek me këtë lujen, edhe po, edhe këtë lujen. Me këtë lujen që e bujmë kejt, kem sportista. Po, po, e njejt, është identike, krejt. Por lidhën sanet, krejt. Po, cila ma e fështirë për ty, a kja aja? Kërë nëllët minërë se ato s'ke mujtë më nëllë kërë, së dashke më nëllë. A këtu nëllë është kur dushë? Nëllë është kur dushë? A e më është dive që anë i në pak. Po që ato të ashtë këtu nëllë është kur dushë edhe isë një cigare. Ti që se për cigare që është mja bo, që është marë që tu. Që është të vetë në kërë? Po, veç pak se... Këtë tepi dhe ujë, se më ka thë fyte. Pre të se një dojë, pe i Gjermanisë në telefon, ati që ka, dush me gjithë, dush me... Arsi, ju në me gjithë, e vërtojë. Je i ri, dvynë për jetë, për ty e kam, se une kom kalu që të fasë. I ke kry këtu sanë. Po, di me të kalzu, mas emisionit, dar dalim pim kafe, ta kalzu i krejt që është. Procedura. O, zhë. Dë krejt, që të edhe që është mund zërë që ta për cigare. Dhe së vërë të metë në banë kërësirë. Ma t'i ka lujtë kë. Po, po, më qështë është? Qështë për thëtë Valiria që është qëndrankja? Se halajëm të marë frimë që atë dhe të skreka që i përë. Një dhe, dy e gjysi ke po për sport. Plus nuk mëj me bo sport kër shkojt e shpia, se e kryva një sport tjetër. Ka përshes, nuk ma Shumarë që tu, ljubë dikosh me hangër, me pi, ljubë dikosh dhe tyrat e shpiz, do të mi bëhet dikosh? Dikosh, po. Po që është jëllë, kështë janë nga tani. Zilja. Me në zespresin. Zilja tring, zilja tring, zilja tring. Pa shë zotin, po. Qështë pëthu t'i ka sërët, a e ka mira se ka? Jo, të kretë sa këti, e këtë të kretë të kretë. Të për të kretë qështë përshkojnë. U kretë, a? Për të regonë pra, cila ka qenë për ty loja ma e fështirë që e ke bu?
Ka pos luj shumë shtira, të luj luj shtira, po... Jo, po une për të vesë për këto tonë, në të letën. Luj të kur metë shumë kerë, për shumë dhe vandaj shumë rrugës me shku, a veden që ato jenë kondën pe lujeve matë shtira, në gështu ve me shumë shumë lejtorë një në kerë, a këtën që ajo konë pak ma e fështirë luj. A të peke nëj kush në jam ullë me të ullën prana. Që të ishtë të shti karikën dhe i fund, për më vesh, për më bogoti shurët, se të Qysh, ju pas gjash bura në kërë, të shetë të shetë ta. S'kesh elemente, s'kesh kushte. O mi u po, na i kush mi u gjeru me thonë që qka po bojnë sportista, kesh marrë ka jetë tjetër. E di qysh unë dzejk, o vëllën ke kere, tu ndru teshat, s'dallën që të gjë. Që qysh po lidhët me këtë njojën tjetër. Shijet me ka merë për joshtë, i kura vëllohet, edhe se dhejtë se për gutë, gjithë të gutë për gutë, hajde të kërë gutë ma shpejt, të livriq. Jo, se dihune, se zëm ka raqë, ato për ngaj. Na nuk lujmë futbol. Jo, na nuk lujmë futbol, jo. Dishka për ping-pong, tong-tong-tong, aty. Kjo, a lu në hera, jo? A ke lujt në hera, se nështë ta... Për Gjegju Valire. Qine 2-3 ja kom njës me lujt të dhe. Ka dalë buri pe i Big Brother. Se para do ditës kom kështë lujt me me. Eri këtë sportë. Para do ditë lujt hama me. Anja 2-3 muj ka lujt meq. Anja pa u shkurte meritojmë. A qështë ke suspansa? Suspansa. Kjo energji po nga mba nga shumë mirë. Ka sërët, nga shta... Nashta nuk dule ndryshe që që ke prit? Ja, ja, mirë, mirë. Së nështë të ke pas me kolla e sam për biologia dhe qka mështë të kena hintem? Ja, ja, mirë, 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 mirë. A të ka bo balë kastriat me top? Me top? Zbohet balë kur? Me gjithë lakman, a ke po njëri gjithë sa shkën lakman. Menen që halo për kur smënët, a ke po dhe pletve kur t'jam të shkën smujnë mo, do t'me lonë, a për kuptën? Po edhe po t'ashtë kanë dole ato që për mujnë. Pa? Kanë dole ato sanët që për mujnë. Dhe që jam të shkën, për mesin rrugë, për blokujnë. A po përdur në i sanë për kondicionë? Dolla, ja, për kanë në i protein, në i sanë të letë, në i herë se ju. Si që mund me përdur gjithë kësh, aksitinë za? Po nëj qokolat, këse nëj... Ja, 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 vesh... Alo, po përnojnë akumulatori, në regull jema? Po, mirë, mirë, furë, ta nivell, qëndrëshmëria, mirë, mirë është, nuk është... Qenë ke për gjithdo lavda të vlojdartë? Ja, mirë, zba manku, nuk bë manku. Ja, ja, manku, kur që... Ani ti manku, që artë që është në kalzove, që shpja vëllës një gjama tjo, ku me di që bënë gjatë. Ja, se ta shë kina nërejqë pak punë, të atëherë kërës këna posë. A, si kam posë rrënë, të atëherë kërës këna rrënë. A, kërë kom bardhe zetë, po? Ja, se ta shkojnë për hotele, pushojnë, po? Po, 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 po. Mëllë e merja shumë për të kjerën, mëllë ja me shku në stërvitje, u lëllë shumë stërvitjes. A të ka shku me në nërë me lënë këtë sport krejtë? Po, normal, gjithë kërë shëllënë dikur, e vetën, gjithë kërë shëllënë. Këtë sport dikur vendosët një luaj me lujtë. Tani që ka me bu, kur të lënë? Po, e lënë veç të luajnë tonë, e vetën, veç një luaj, s'ki mi ndru mojë. A, qëto që pe lujnë a krejtë? Po, e fitan titullin edhe qatë të tani me qatë titull përfundon. Ose lunë me shkrejt? Po, ose lutani ato ta gjësysh, aja e garantu me është. Po, mos ti ikshin që ka thonë se së një nëzën, rruj që të soj ki. E, për sa vite sulmus, kastriat? Po, tash me tregu kështu, a? Po, më dashtu, në dash ashtu njejt ke me tregu, o vlo? Po, aso këm lu futbol, qashtu e më kom edhe sulmus, a beden? Krejt karierën tonë e sulmus e kona? Gjithmon, gjithmon. Ka shpia sulmut të në onë sulmus, ha? Jo, ka shpia, janë ka tonë atje, më kena najtortë, djoli mirë në ka tonë. Në penala e jekon i mirë? Sështë që i këm shëtur gjithë, po kërë orë puna me shëtu e më këm shumë i qitë, shumë i saktë. A e ke huqë në herë? Po, ka ndodhë dhe këm huqë. E ke huqë penalin? Po, po, partijer i mirë. Ko, se e kësha thorë një fjallë, për gëtoj me thonë. Partijer i mirë, problem është. A do me thonë s'ko ka problemit të ti që ja ke huqë penalin? Jo, partijer i mirë, partijer i ka po shmimin e nalt. Shmimin e nalt partijer. Po, a për nga të regon, huqja ma e madhe cila ka qenë? Ka posë shumë herë huqjeve, për së për di, ka posë shumë herë. Cilën kishe me... Tak! Allojnë. Kërsa ka qenë telefonin? E ke posë për me shku me lu të termin, po së ta ka qenë telefonin, mo. Që atës ka posë asë më ishe me shëtu, mo, tani.
tani veç me shutu në pot, a? Tani në pot, shkoj shë gulla vot, që të sot dush tani. A ke bo në loj me dorë? Ja, s'ku bo një me dorë. Jo, s'ke i shkaktu në e penalti. Ja, s'ku me dorë, ja. U, sa mirë me pot, që shtu ka së rjo ota që dënat. Sa mirë po në e t'ka mua vete. Vijel me ardi. Oh, shumë falënderit. Kalzenat e, kalzenat ashtë që ato që t'u kujtuse dhe... Cëllën, vlasën që ato që t'u kujtuse, t'keshëm edhe na, tash. Që më kujtë, qëfar s'kujtëzoj me kalzu këta, së më dojnë me hitë e shpia? S'kalzuat. Jo, s'kalzuat, qëfar, që akum ditë me maru une, ku e kom shti une krytë, qëfar. Jo, mërë. Për zotin, po. Trona e ka lafet besurti. Po t'kalzojnë bes, në tjetë që të? Në tjetë që të më staj mërë rash, a? Po. Kastria, t'i këthejmë i pak futbolit. Cili është lojtari my catch? Jo my catch, po... që një ti, edhe ma i papërshtatëshëm, edhe ma që s'ta do s'yni me po në fushë. Në kështë në përgjësinë edhe në futbol t'ja është të ma? Po në krejtë për burë futbol. Paj, s'po di... s'po di t'a shqyrë... Sështë që edhe kur se menon, kur vjen pytja që ato për që ato sështë që t'kujtuhet në ashta për momente, se ka shumë, apo edhe... Po, cili është futbolleri që ty t'pëlqen mas shumë t'im bërë? Po, Mesi është futbolliste që... Që shë the Mesi, dhe me krejtve duhet mi u pëlqy, Mesi, që ashtë the? Ja, Mesi është për mu në ashta... E bëdojnë në e këna shi... Po, e këpër fulim tash ma, këma... E këna shiju, qysh me thonë si thmije, në kanë zonë që e generota, qysh... Tuj se një kur, kur ja kanë njësa i me lujtë edhe na e këna për cilë në zëta, po është konë për mus, personalishtën edhe Ronaldo në duhe... E që ato dhe kesh të thonë masi për të Mesi, Ronaldo? E që me Ronaldo në shumë, e vito shumë i mirë për mu, kam rri, arrit shumë, po nështë anë për mu, për më... Unë e më qyshe me ndoj, Mesi pak nivel ma... Kasir për ty. Pa e s'pa di e Mesi shqiptarë, s'moj me thonë, për mu maj miri, për mu shqiptari maj miri që ka lujtë që lumë futbol, që e kena sidomos mas lufte për mu e Gjoka. Granit Gjoka? Pa, Gjoka, është për mu, edhe unë mas shumë të një farës që shme thonë si idol, si është Gjoka. Madje me tregu drejten, e për kokjo vikë nashta 7-8 vjetë, 8 vjetë, kur shkaj në Arsenal, shkum, u bëndëm kredë një 2-3 shok, shkum pe këtu ujtë, po më luen Gjoka me Shaqirin, kër lytën këndër, për herë porë. Gjoka që sa vitë është në Arsenal? Ja, ta shudo në Leverkusen. Ku? Në Leverkusen. Në Leverkusen, a? Aha, e Shaqiri ku është të luqë? Shaqirin në Amerikë. Në Amerikë? Po, në Amerikë. Po i henëm fellet. Po. I henëm fellet, mirë kem të loj ato në ato që i bënëm ato loj. Po qysh me dalë për i fellet e? Shumë interesant kënë që ato lojnë atë që i falem. A ki vjedhë në herë diqka në për hotele, kështu kërë shkane... Kërë keni shku në fakt me loj asë diqka? Po, kena vjedhë. Po di qysh me thonë, po kena vjedhë. Në i peshker, në i shampon. Po që të thonë kesh, luj shumë ka ndodhë kërë kena pos loj në herë Ljojës dhe me thonë se grumë karantinën e këna bo zakonisht në para Ljojës, një natë këna shku këna flejnë në hotel, nëjse më nukon Ljoja, e shambull përbëj ka një peshkër zakonisht e këna kopë, se ndodhë s'këshin, për shambull se ka morë konumin e hera, po dikush këtë neve që na bojnë peshkirat mas ndeshës, na një të mira, na i sen e kapë shumë, para Ljojës, po. Se polidhët me këtë para Ljojën tjetër? Ja, kjo është Ljojë tjetër, se në këtë Ljojën që po thu te, i ki peshkirat ramisht ato, zakonisht dhe i ki, se për dy krym punë. Nëse zgatë sa Ljoja e futbolit, po, 2-3? Po, s'po zgatë, a i s'po zgatë. Ja, o zbut pak, karon, të na onë karon, mështë ta, mështë e ki të lashës e në të na onë të ro. Të na onë të nivelli njëjtë. Kasë përni, në gëllan e në prizren njëjtë atë lafja. Vesh ata po qëndrujnë, alo, të gëllanit. Po, krizë ekonomikë është. Po. Krizë ekonomike, inflacioni për bët vetën. Pi hub lira. Për që ato, juve ju ka ro me vjedhë në hotele, që peshker më ro, orë puna. Vjedhë të peshkirje, vëllo. Oza shampuni, që një va shampuni. Nëse më të quajmë, shampan. Shampuni vëgjët pështan, ka me ardhë. Këse këtë vëgjët të lojnë. I vogël, po shërën e fatë ma... Pështon, valla, ka njerë. Qështë jo më kejtë shku me bënë poplova aty në krej. A i bënë poplova, me ta më në bu. Tu ka dhe që e dritë të telefonit, për të hajtë e pasinit. Qështë e për të më spëtirë, da i kërë në telefon. A, në mjërë. Kastriat, të shi, tëmë, bënë të tëmë-tëmën. Kur ki ka thonaj, luma tëmë-tëmën, tëmë-tëmë, është koha që të marrësh
zarfin. Kasujat, na e kena e ke pa emisionin, pra, e kena një loj, një sfit me zarf, këtu zarf qëllon një letër, te lexon atë letër, ku tash qëllon diçka, unë nuk e di çka qëllon, është një farë kushtrimi për kujdeset për qëtu, edhe të këshyrim se dhe neve pikna met me di çka kanë shkru në ta. Nëse ka shkru të tana njëjtë. Jo, ishala. Kalzana, kalzana, që ka shkru, kalzana, kalzana, kalzana. Ha. Jo, jo. Tregoje mesajën e fundit që ke morë sëtë. Qa ako morë mesajët fundit sëtë? Mesajë i fundit, klienti nderuar, ju keni shmenzuar 80% minuta për shfrytëzim brenda rrjetit të pakës tuaj. Mesajë i fundit, e. E paske pakën matë lirën e paske. Qa jo ma e lira këka? Ani jo, trekona mesajën e para fundit, pra. Klienti nderuar. Ja, ja, ja. Mesajë i para fundit. Vola në qenë humbje të hu, thirër, humbje thirër, takim, tani tjetër, humbje thirër, takim për pak thirë. Ja, dhe menova më skona ja si mesajë, hadë mi la tesha, që të pëshkira që i ke bu. Sko, sështë ashtu, ja. Sështë ashtu, nuk qëndrën. Jo, qëndrën, që ashtu e nise, që dhe me knakë që rekontrolove. Takim, takim për pak thirë, e kumë thirë, dykon. Edhe ma ka nolë të thiri për pak, do me thonë. I që ma ka shu që në takën të thiri për pak. Ska ka kon pytje e fështirë. Atë ka ndodhë mu vënu në erë në luje, vlo? Në luja, ja në luja, ja në luja. Kërë këpunat e luja, gjithë e më konë të përpekt serias. Të pregadit? Po të pregadit. Qashtu pe i avullusis ki e rritim bambu? Pe i avullusis direkt, në për luja u doshtë me konë serias, se s'kishe mujt me luj tane. Umës, edhe me lujtë mirë, se shte ke lujtë tjetër heqë, pa të zëkeve anë në dykush tjetër. Okej, Kasrat, apo nga të regon takimi romantik maj keqi i joti njëtën tone? Po sështë që këmë posë romantik në herën e s'po di, sështë që më ka rosti me posë takim romantik. Po mirë, nëse jo romantik, na i date me na i femën, diqka që ka shku... Prap. Qa jo, na që të reguva në, kur në majmë shumë ku ma mëti, ka ndullë, ta ka nolë telefonin, po ati e taku, qa po dihune, qa si për ka poqyjnë, ashtë ta ka kop tjetëri, maj shpejt të kona, veden, ta ka nolë telefonin, ashtë ta që kjo ma romantiko, s'po di. Po të ardhë rrugët e ke po, ëpë, dhe qku ta ka kop. Ta ka kop kutish, ma shpejt, maj zjelt, jem e të shish. Ajo, s'ku ka, nuk mund ta quajmë ta kemë, s'us... S'po di, ma shumë, s'është që po më kujtuhet, na i farë takimi, kështu na i farë... Atë ka ndodhë, vla, me dalë me nëjë femën, diqka që është të ndejte, o, ja ke njësë më abit, diqka mësë me të pëlqy, diqka me ndodhë, me ardhë fatura e shtrejt, amik faturës, amik asaj, a jo kjo, jo nona, jo baba, jo doja, me i ka me bodhë. Kredi në ka ndodhë kjo, kredi. Pra ndaj po të temë, ka zoma një rast diqka që i kështë vequ. Me të regu drejten, ka ndodhë ku jem gullë, kem pagu edhe përpora filterat, përpora halo përdurën filterat, për të pak këtën tash ki mundësia dhe shesh ma përpora, në qatë kuën kërdurën filterat o regulation, ta këjshëm nështëta me fëllëshëm me të gatë edhe kërë delëshëm me të që me kënë me dollë. Dilëshe me najnjen naj farë kukë dhe kur dilëshe me të i zetë që lejke. Me najimin. I zetë. I zetë. I zetë që lejke, minë të speshe të... Aja bëshe ku e ki motrëm, bre. Të shkru shukë, të thërëm se... Po të du në thërë, ka apeshe po më thirë, në gjësysh do të me ikë. Që lejke i zetë të shmentke. Po që të janë kod vjetra, e kom fjallë me shumë kujna po materi. Po dhe, këto janë fillimet e filterave, kër e zbulun Instagrami që i qmen di vajzat. Po, po, që shu kon një filter, që kon kamuava, që u kon me jo. O, mirë, jo, për dishe dhe me emra, hajta, hajta, kanë zëmi qëto filtera, kanë zëmi. Spo dita, spo dita, që kje e di që kamuava, dhe ja që t'ka të posht, a që shu kon me jo. Spo më kujtuhet bashk mirë. E cili o kon gabimi ma që sharak që e ki pon në raport me një femën? Me një femën? No. Aj, që sharak një argabime. Për 5 me më më kujtu e kësha thonë, po shë pëdi. A, që e du më ta tregu një. A, bravo, a, që i rovë që. A, që të të preta. Që sharak, edhe shumë në gjori e vërtet kjo. Une për vetë i s'këm pi kur njët alkohol.
Kur? Kur heqesh që atë birë, asë alkohol, asë tigore. E pse nëse bën me të pyrë? Po, diqysh, ja pa ta njësë një shëke unë posë këtu në Kosovë, a ju falke. Ja pa ta njësë për shkullës mes me falqë a dhënë, e do më dhënë gjumon me falqëm, edhe pa ta bo një që atëherë kur mos me pi. Ok, në rejtë. Edhe që këshu ku që më kam pësu, më kam duhet me ta. Edhe ma so e so vjetë, se po 7 vjetë atë shukur shkajnë me Cambridge, u konë shkur si Cambridge mi bëra mezë, vi bojna pak reklom, shkajnë ljuëndër aj. Po shumë, edhe shkajnë ljuëndër me ta dhe ju iku atje. Ju iku kursit me ta atje. Edhe 6-7 vjetë edhe si shapo 6-7 vjetë me ta. Edhe shku më dollëm atje, di kjo punë i konë ashtë kanë 2015 nëse s'ga bëj para 9 vjetë. Edhe dollëm, tani u bo rrët, aji u bo i fort në për diskoteka, u bo menagerin një diskotekës, ishtë distrikti që u konë këtu në herë, edhe në Lundër, pe diskoteka matë mira në Lundër shkum, edhe kisha unë ato si bës isha. Shkojsha pe këtujt, pe barileve, në barileve, u dashke me prit këtu, së më lejshin me ishku, dhe ati unë e bës. Sa aji kresuri, ato në pe diskoteka matë fuga. Barilev nuk lejshin në Lundër. Se në duplek se këtina së në lejshin me i heq, qëfar, edhe shkova ato, edhe unë njëftu më qështu me një farfem, edhe për me njëftu dashke mi qitë me pi ato, po ne kisha ato si temën diskotekën, me sigurima, me krejtë, rëshan në gotin një mujë bo që nejtë, am njëfshin krejtë, edishin që më shuku i atina, e me pi qka pishet e unë? Gam tash të atregaj, edhe unë njëftu va me njëherë me një farfem në ato, konë së këtësizë, edhe janë nësë më thash you can drink whatever you want. It's your jackpot night. Edhe, aje murë, tha naj farbusja, naj sen, e te mushi, unë ati kalzova ati dusit, aje dike qysh kam procedura, ma mushi lëngë, mu, ma zbukuraj ato që mu duke si alkohol, e beden, edhe janë një asoj, a mushi RNA, gjithka e RNA, po, ato ke fi. Po, ke pas qëllimi në vlo. Po, kështë mu shëshnu ma shumë, edhe, dëllëve, kjo në gjori e vërtit, edhe tu bo laf me to, mua bet, se na mirë më këthejnë ku, i thëmë qështu, që apo të pëlqen pia, apo fullim, po në reqet si të ota këtë gja mirë, po në zetë, dhe një moment, po më veta që apo pinte, thashe këpërzia, zdisha sa mi thonë, edhe sa të lullat ato ma kishë zbukurusën, edhe së shqe një pia, ta dhe këto pikë se i trëllat, e lusha trëllonën, kër një moment, po ma ko pijem, kër ma ka boti po pi, uj, fucking idiot, kur ma gjyti ftyrës, i ka, kur po më kalzu të tani e shukë, dhe pa e një, tha vjen shpesh, të për dhe, të së dorë, tha mi kalzu, tha me lu të lonë, tha kështë së përdi me ikë pej ty nëse këta, ati e shumë në nëqmim, se po logaritë këti përdo me mashtru ato, a me kuptën, me pi ato e vet i këfil, ta me kuptën. Po, të ti me që dhe e paske po, që ke më nëritë dhe të mashtrim edhe këto, ka të zëllë shmashtrim. Që ke më kod njoma pej storjeve që ma bo një pytjen, që mu ka duk ma interesante që mu ka me të mende, dhe kjo Niko është gjarë e vërtit, kjo është shpesh ma përmende. Ko ke shumë djali urt, me vjedhë në për hotele, mi u qitë me lujtë pjaftin atë, me qitë pje, me bërë, shumë i urtë ko ke kështu, me lache e përdukësh. Ja, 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 kjo u konë mati shumë ku, atë ma shumë ku. A, tash e rritë. Tash djali mirë, tash djali mirë. Tash djali mirë. Okej, përshkojmë me storjen të shumë donin që ka pregadit për neve dhe këthejmi, pak pa thë natën e mirë, pak pa thë natën e mirë, pak pa thë natën e mirë. Atër mi është të dashur të pak pa thë natën e mirë dhe të duka gjinit, po besoj për eshe një personajën këto, pesemi shumë bukur po duke shfillimisht. Faleminderit shumë, edhe ti duke shumë bukur. Faleminderit shumë. Cilat janë përshtypjet e tua për filmit, qka kanë me prit fansat prej këti filmi? Besoj që se këtë parë. Kam parë, po. Shumë emocion, dashuria e tyre triumfojnë, është shumë e bukur. Gjithë gjëja që shkondër e atyre është shumë e bukur, shumë peripecira, shumë gjëra fani që ndodhën gjatë filmit. Po pras për dashurin më tepër, po në fakt ndodhën dhe gjërat të tjera me kolektivin, me punën. So, është shumë najzë, duhet parë në kinema, sepse mendoj që ka tjetër ndjesi. Okej, po aktor me i mirë, Bora apo Donalde? Të dy janë shumë aktorë të mirë, të dy janë shumë aktorë të mirë. Donalde ka qenë aktorë dhe për para, Bora pak më pak e ka prekur filmin, po shikon base nga kimia që kanë me njëri tjetën dhe rjetën e vërtet, rrinë shumë mirë dhe e te i kalonë aktrimin, po mendoj të dy janë njësojë të mirë. Po semi në aktrem?
Unë nuk di të aktroj, jam shumë lajë nga aktrimit. Dhe ishte gjëja fundi që mund zidhja aktrimi. Okej, okay, Sejmi edhe këtë vit ke qenë shumë aktive me projekte të ndryshme muzikore, pa qka janë përqy edhe shumë nga publiko. Qka i pret fansat e Sejmit dhe muzikës e Sejmit në vazhdem? Ka qenë një periudhë pak e sikletshme do thoja, se po mundohem të gjej stilin dhe të di se ku do rri dhe ku do shëndroj më gjatë muzik. Tani jam duke sjell një këngë të re në fakt, që kam xhiruar dhe klipin. Është i balad, edhe mendoj që kjo është pak a shumë ajo vendi më i qetë dhe më i rehatshëm ku jam unë. Gjithashtu dhe njerëzit po presin gjithkohës dhe më shkruajnë një balad, se edhe koha është shumë errët edhe më shi. Dhe mendoj që baladat janë ato ku unë ndihem më rehat edhe më mirë. Po për vitin 2024, çka ke rezervuar Sejmi? Nuk e kam ide. Me zi po e presë edhe unë njësoj si ju vitin 2024, se qa do ndodhi në i gjë emocionuse. O besoj do ketë projekte dhe angazhime dhe punë. Okej, okay. Po ndo një bashkëpunim do të apresim në 2024 tën? Po, shpresoj që po. Kam disa gjëra në mendje, po akoma të pa konkretizuara. Okej, okay. Me kë prej aktivistëve do dëshiron të Sejmi të kishte një këngë? Me gjithë, jam shumë okej okay me gjithë artistët që ka në Shqipëri dhe më pëlqejnë gjithë dhe maset në jerë bashkëpunime dalin shumë të lezeshme, po edhe stili nuk është shumë i ngjashëm, ku mundohesh ti të përshtatesh pak me stilin artistit tjetër dhe mund dalin një gjë shumë e lezetshme, kështu që jam shumë e hapur dhe më pëlqejnë gjithë artistët shqiptarë. Okej, okay. Donaldi, më i mirë në muzikë, në aktrem, apo në moderem? Mendoj është pak më i mirë në pikturë, që nuk e përmende, okay. Sepse ai është piktor me profesion. Aktrimi vjen së dyti, ai këngën e ka totalisht pasion, pra nuk është një gjë që e bën për të jetuar. E bën më tepër se ka ca demo të lezetshme, shkruan tekste të mira edhe ka bërë kështu si shkara zile temi, po që mendoj që është pikturë më e mirë, pastaj vjen aktor shumë i mirë dhe moderimi është shumë gjë fan, domethënë i rri mirë sepse është dhe aktor i mirë. Okej. Okay. Kur jemi këtu, ke qenë pjesë e Big Brotherit, e lartë poshtë përpite në zëra që Bora do të jetë prezantuese e Big Brother VIP 3. Si është Bora në prezantim të Big Brother VIP 3 sepse në këto tjera atë kemi pa Bora si është? Shiko, nuk po Bora si shkon në çdo lloj formati dhe mendoj që publiku shqiptar ka parë shumë pak Borën, ne kam parë në shumë programe të tjera që ka bërë dhe para se të ishte kaq e njohur. I shkojnë dhe emisionit e fëmijëve, i shkojnë gjithë llojet e formateve, kështu mendoj që nuk ka ndonjë gjë që nuk e bën dot Bora. Pra edhe në Big Brother do të shkëlqente sipas teje. Do shkëlqente patjetër që po. Okej. Okay. Faleminderit shumë Sejmi, ishte shumë gnaci për mua. Ishte gnaci edhe për mua. Bye. Pra e falenderojmë shumë Donin për këtë sorjet mrekullueshme, Kastriot, njëkohësisht falenderojmë edhe ty për këto momente relaksuese, për këto ngjarje, fani që na tregove, veç lutem, mos bëmo kësaj sane. Jo, po në diçka shkum rrejt, unë s'jam s'kum pun vërtet, o kjo e ndërrejma. Mo? Po jo, mërë, çfarë të mashtrime dhe me që misi. A jetë ti, Bile? A? Mos kjo rrejt, mos orë diko shtjetër. Jo, ne jo, po çfarë të këtu kënë. Ja, oke, okay, këtë gjithë shka ke humor. S'po prana, da? Ja. Që në kondë vërtetë. Kastriot, falenderojmë shumë që keni misionin tonë. Falenderojmë shumë edhe për juve që më keni ftu, për në me univa shumë mirë, u kna që më bakë. Ja, po, më që univa të i mirë, bile shumë mirë e mirë. Edhe ullëshuve. Ullëshuve, ka pak, po s'ta shura, so shka i vëndë. 12. 12, bile ka dollë, njerëzit janë rome flejt. Që shkja më regjusaj ma shumë. Ja, rome flejt, kret. Faleminderit shumë Kastriot. Faleminderit shumë. Ishte kaci, faleminderit shumë edhe për. Kur jemi te falënderimi, dua ta falenderoj Aboja Hair Studio që është kujdesur për dukjen time. Thank you Abby. Edhe unë falenderoj shumë Abojën, edhe unë koma ard kismese që çu shëmbo, mula po lana, po s'po mbjen lloka e kësaj, nuk po di më i dis, do marr edhe unë te Aboja te këshyri çu shpe, çu shpja qesim funin me mua. Përndyshe ka ardhur momenti më thon natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.